Çfarë është e rëndësishme është që javën ta planifikojmë pak. Kur do të veshim xhupin, kur do të marrim çadrën me vete, si do të jenë temperaturat, dhe ne kemi partnerët tanë të Meteo Alp që na ndihmojnë për herë. Kështu që Lajda Porja është me ne në lidhje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Javë të mbarë, Lajda. Mirëmëngjes. Në fakt do thuaj edhe pse pranver si copë za dimri po na duket ose është vazhdon ende, vazhdoi ditët e tij. Po, pra, e paske veshur golfin se këtë të hën. Golf me ndafshi, nuk është tamam golf i lesht, apo jo? Është po, atë do thoja, është në ndafshi nevojshme, në fakt në mëngjes ka patur rreshje të pak tashiu në një pjesë mirë të territorit, kur flasim në mëngjes që në orët e para rreth orës 5-6 mëngjesit, do të ketë aktualisht intervale të shkurtra me diell, sidomos në Bregdet dhe zonat e urta, ndërkohë jo në rreshjet në zonat malore, megjithatë situata është e paqëndrueshme. Nëse do ta përkufizoni përgjatë javës, sot edhe nesër mbeten me rreshje zonat kryesisht veriveri perëndimore dhe zonat malore, por duhet ta theksoj që rreshjet janë në sasi të pakta, nuk është se kemi rreshje problematike. Ndërkohë, dita e mërkurë, dita e jetë do të risjellë më shumë diell, më shumë kthjellime të premte, pra është dita e premte që bën ndryshimin gjatë kësaj jave. E premtja do të ketë rrebeshje shiu në të gjithë territorin, ndërkohë fundjava sërish do të jetë me mot të kthjellët. Nëse flasim për vlera termike, deri të mërkurën, pra pjesa e parë e javës ka temperatura, do thoja, janë tipike të ngjashme me të dimrit, edhe pse rreth vlerës 17 apo 18 gradë minimale të vazhdojnë të jenë në zonat malore edhe 2 apo 1 gradë gjeset relativisht të freskëta, pasi ne jemi zyrtarisht në pranverë. Megjithatë, që nga dita e njëjtë dhe deri në fundjavë do të ketë rritje të temperaturave, edhe premtja megjithëse do jetë mërëshje, do ketë temperatura relativisht të larta, madje presim vlera 22 gradë, ku është tuna dhe djela, do të parafroj dhe do të ngjaj më shumë me pranverën. O, sa lajme të bukura. Pranverë në fundjavë, do më thënë. Me gjitha të, po Leda? Dale, do ketë më shumë djelë. Ka një parashikim afat gjatë që po e them vetëm me një fjali që deri në datën 15 mars nuk ka gjasa që të kemi çdo ditë diell dhe çdo ditë pranverë, por pas datës 15 shikojmë vërtet atë pranverën që ne mezi po e presim. Mrekulli. Të të falenderojmë, Lejda, që ishe me ne në këtë fillim javë, si gjithmonë. Javë të mbarë. I falenderoj, uroj një javë sa më të mbarë. Pjesa e parë ditë, pjesa e dytë pranverë. E po mirë, justifikoj me që është fundjava pranverë. Faleminderit.